E miq, përshëndetje, do t'ju mësoj tani shumë shpejt me pak hapa se si ta aksesoni dhe t'keni mundësi të blini filmin. Gjëja e parë që ju duhet bëni është që të futeni tek faqja www.filmshqip.al. filmshqip.al. Mbas keni futur këtu, atëherë duhet klikoni butonin zgjidh filmin. Është ai butoni kryq. Tashmë i jepet mundësia për të zgjedhur mes dy filmave, I Love Tropoja ose Dy Gish Mjalt. Zgjidh filmin. Pasi ke zgjedhur filmin, të krijohet mundësia për të parë se për çfarë bën fjalë filmi dhe tani ke mundësinë të shtypësh butonin akseso tani. Tani ke dy mundësi, ose të zgjedhësh filmin që ke zgjedhur dhe të vazhdosh, ose ti shtosh këtij filmi edhe filmin tjetër dhe të zgjedhësh paketën me dy filmat, I Love Tropoja dhe Dy Gish Mjalt dhe të kursesh. Dhe tani që e bëre zgjedhjen tënde, duhet të plotësosh emailin, emrin tënd dhe fjalkalimin. Dhe pastaj shtyp butonin vazhdo. Hey, tani është shumë afër blerjes së filmit. Ke dy mundësi. Nëse ke një PayPal account, pra një account në PayPal, mund të klikosh aty dhe të logosh direkt dhe pagesa kryet përmes PayPalit. Në të kundërt, merr kartën e kreditit dhe plotëso të dhëna tek vendi i kartës dhe shtyp butonin u kryet. Ke mundësi ta shkosh filmin gjatë 24 orëve sa herë të duash në tre pajisje të ndryshme, por nuk do funksionojnë nëse ja çon gjithë këtë account me passwordin tënd, kështu që ke vetëm për brenda IP-s në të cilën u ble filmi. Shikim të këndshëm.